Mirë mbrëma, është pak e vështirë të flasësh sot për ushtrinë dhe për popullin shqiptar që nuk e ka një ushtri gjithmonë të gatshme si para viteve 90. Megjithatë, nostalgjia nuk na lejon që të mos e komentojmë se si ka qenë ushtria dhe populli shqiptar para viteve 90. Tema e sotme ka të bëjë me sloganin ose me parullën e famshme i gjithë populli ushtar. Si çfarë është kjo parullë, ky slogan ose kjo thirrje, e cila të bën ende për shtypje për mirë ose për keq, dhe pse duhet ishte populli i gjithë ushtar dhe jo civil, ose i armatosur ose jo, do të ndjekim një insert me disa pikpyetje dhe pikçuditse, do të kthehemi në studio për ta komentuar me të ftuarit e mi. Ushtria shqiptare ka një histori jo fort të gjatë në krahasim me ushtritë e vendeve të tjera. Ajo ka pasur transformime të shumta ndër vite, por kulmin e ka pasur në kohën e diktaturës, kur i gjithë populli e bënte ushtrinë për të qenë gati ndaj armikut misterioz, që nuk u shfaq kurrë në sfond. Por çfarë ishte në të vërtetë parulla dhe qasja i gjithë populli ushtar? Mosvalli ishte një marrëzi e madhe kolektive, apo dëshirë dhe bindje politike për të qenë të gjithë njësoj në masat e llogoreve dhe të barutit? Çfarë ishte kjo çështje e madhe kombëtare që zbriste nga sistemi për të gjithë popullin, kur vetë populli nuk ishte as të hante? Kush ishte armiku imaginar që duhej luftuar nga të gjithë? Pa shpresën për ta refuzuar luftën mbi faktin se jeta e njeriut ishte më e rëndësishme se lufta. Bazuar në sa më sipër, shteti atërshëm përcaktoi politikën mbrojtëse të të qenit i gjithë populli ushtar, sipas trinomit, punë, mësim dhe stërvitje ushtarake. Si mund të ishte i gjithë populli ushtar kur vetë populli nuk e mbushte dot barkun me bukë? Apo mosvall, sa më shumë barkthar të ishte populli, aq më mirë e lufton të armikun, nuk ishte dallim. Në Shqipërin komuniste duhet që edhe fëmijët të ishin ushtar, të dinin të përdornin armën, pse jo, të dinin të shtrinin për tokë armikun dhe në rast se do ta lypte nevoja, të jepnin edhe jetën për atë dhe. Kjo që sot tingëllon absurde dhe as që mund të mendohet nga adoleshentët dhe sotëm të pushtuar nga teknologjia, në fakt ishte pjesë e politikës së mbrojtjes dhe propagandës komuniste të kohës vetëm 30-35 vite më parë, nën sloganin i gjithë populli ushtar. Edhe pse mund të duket si utopike, qeveria komunisto diktatoriale i brumoste të rinjt madje fëmijët dhe adoleshentët jo vetëm me propagandë, por edhe me një ndjenjë krenarie, patriotizmi dhe atë dhe dashurie, e cila niste që me kalitjen dhe stërvitjen para ushtarake. Si mund të harxhoheshin miliona para, si mund të merreshin kaq shumë armatime hua në vend të rëndësisë së madhe që kishte jeta e njeriut, e cila po humbte nga politika e gjoja sigurisë kombëtare. Çfarë ishte kjo histeri kolektive ku shpeshherë dukej se armiku po luftohej me pushk druri, ku i gjithë populli duhet të ishte ushtar? Mosvall pamundësia jonë si shtet i rrethuar nga ata që jetonin më mirë se ne, na kish bërë që të diktohej gjithmonë paranoja e frikës, ku kjo frikë nuk ishte si të shfaqej ndryshe në popull, e që mund të visheshe pa tjetër me rrobat e propagandës, i gjithë populli ushtar, përse, për kë, për çfarë. Ndoqim insertin dhe do t'ju prezantoj të ftuarit e mi të parë, se janë tre, po faktikisht janë të parë se cili për tyre. Zonja Përnaska, mirëmbrëma dhe faleminderit që erët në studio. Nuk mund t'ju li asper në fund, as të dytën, kështu që jemi në rregull. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe për ftesën dhe shumë sukses me emisionin. Faleminderit. Fillimet duhet të jenë gjithmonë të mbara, kështu që prandaj ju zgjodha juve. Leonard Veizi, gazetar dhe intervistues i sa e sa generalëve dhe ushtarakëve. Ju përshëndes, faleminderit.
Di që keni bërë shumë intervista me general, me ushtarak. Gati gjithë generalat i shqiptarë, do thosha, me fjale kam kaluar në përduar. Ata që kanë qenë gjallë si ministra, pasaj zonës ministra Ponja 2, shefa shtabit përgjithshëm dhe general më poshtë. Generalet e mistot, sepse atër e s'ka patur grada, pra ka qenë komandant korpusesh ose divizionesh. Por, që normalisht duhet ke qenë mbi general brigade, general majore sipër. Janë botuar në shtypin e kohës? Të gjithas, një pjesë e mirë në gazetën Shekulli. Pse nuk i riktheni dhe njerë me një botim interesant? E kam si ide, por... Që ta jep një shpres neve, flasë, si unë. Ndërkohë, nuk e që se jam izon edhe me pjesën e letërsis, më thënë, po. Artistike. Këtë punë e kam në pasdore, por i kam grumbulluar materialet. Vetëm për pjesën e ushtrisë. Marenglen Kasmi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Historian, ushtarak. Ish. Ish ushtarak. Dhe tjetër, punonjë si Akademisë e Shkencave. Apo kërkues shkencor, si duhet të themi. Mjafton fjala e parë që thatë. Kasmi, çfarë është slogani, parrulla, thirrja, jo dhe ajt civile për mendimin tim, i gjithë populli ushtarë? Si e kujtoni ju? Unë nuk kujtoj asgjë në fakt, sepse kam qenë në moshë të vogël, por si e kuptoj unë dhe si e studioj unë, sepse në fushën time studimore kam dhe historinë ushtarake, pa tjetër edhe si nisur nga formimi. Në fakt, për ta kuptuar, duhet të zhvendosemi në kontekstin e kohës, të hymë dhe të kuptojmë qartë mënyrën se si funksionon të ai sistem, dhe mbi të gjitha të kuptojmë pashtu qartë ideologjin dhe ideologizimin që ishte bërë gjithë jetës popullit shqiptar në këtë periudhë. Kështu që në një ambient ku, sidomos mbas viteve 80, pra në themi mbas prishjes me Kinën, ku fillon dhe periudha e vetizolimit, pra mbas vitit 1978, është një kohë ku sigurisht populli duhet të kuptonte që tani jetonte në rrethim, pra është përsëri një term tjetër, kundër të gjithëve, pra të gjithë shka në rrethonin geografikisht, por edhe më gjerë ishin armiq tanë të cilët në çdo kohë mund të na sulmonin për të na pushtuar. Kështu që në këtë kuadër duhej që të merreshin masa për organizimin e mbrojtjes dhe ushtria nuk mund mjaftonte kurrësi sepse duhej që gjithë populli të ishte i gatshëm për të qenë në krye, pra në llogore për të mbrojtur dhe rojtë vendin dhe të rojtur integritetin territorial të Shqipërisë. Kështu që është më shumë se një parull, unë e nisa e thash pak për para për menda ideologjin, pra është si të thuash një thirrje që duhet të shkonte deri në nivelin më të ullët, e kam fjallën në kuptimin jo të formimit, por të moshës më tepër, duke filluar pra që nga mosha shkollore dhe për të ardhur në moshën pra më të rritur, që duhet ta kuptonin që ishin të gjithë në gatishmëri për të mbrojtur vendin. Kështu që ato parrulla të shkruara, gjithë populli ushtar nënkuptonte pikërisht këtë gjë. Është një foto e një djaloshi. Ti e ndore më një herë që të ngjan. Për të njësa ma kërkove, unë dhash diçka, në fakt është një foto imi janë vitin e parë, shkollës në Ndërbej, sa po kishtë ndryshuar sistemi, duhet thënë. Por që përsëri kishin ngelur disa gjërat pa ndryshuar, për shembull sigurisht është uniforma, pra veshja, por jo vetëm veshja, edhe sepse duhet të rrinte për 4 vjet ajo kapota që shikon aty për 4 vjet duhet më shoqëronte mua, kështu që na jepnin të madhe, e trishnim zvarr që kur shkonim të rritheshim, se 14 vjeç, do kur shkonim 18 dhe kishim mbaruar shkolla Skënderbej, të ishte Në fakt, unë nuk e di që ndodhi me fatin e saj, se vetëm një vit e mbajta, por duhet them për disa, e kemi edhe diskutime edhe për disa gjëra të kësaj natyre, të gjithë e pristin e shkurtonin, sepse ishte e madhe. Nuk lejoj sigurisht që të vijë i dorë uniformat ushtarake, por pjesa më e madhe e shkurtonin ose e palosnin. Por që t'u kthyer përsëri fotos, është jo vetëm veshja, por po ashtu edhe fryma dhe mentaliteti i kohës. Në ushtri ishte përsëria i kaluari, pra funksiononin të njëjtat rregullore, patjetër që ishte hequr elementi politik, pra sepse kishte ndodhur ndryshimi, por që heqja e këtij elementi nuk mjafton vetëm ta heqësh nga rregulloret që ende ishin në fakt, apo mos ta përdorësh, më e rëndësishme është hiqet në si për në kohë. Ju keni qenë 14 vjeç në këtë foto. Po. Pra i bie keni qenë 14-15 vjeç kur ka ndryshuar sistemi
Ishit atijet e shkolla Skënderbi, bët ato thijet e famshme? Jo, sa po kishin mbaruar, jo, nuk e kapa atë periudhë, sa po kishin mbaruar, pra unë filloha në vitin pasardhës. Pra nuk pas ke shtën ndaj të shkolla bashkuar. Zonja Përnaska, është një botim që thotë populli ynë është i gjithë i ushtar dhe ushtria jon është populli armatosur. Si e kupton të këtë një vajzë e re e asaj kohë për të qenë e gatshme për luftë? A ne se kemi kuptu fare për qënë gatshëm për luft. Sepse ne perceptonim, sa më shumë rriteshim, që armiku ishte gjithmonë imaginar. Kjo, do më thënë, ideologia e gjithë popullit ushtar, është pjesë e ideologisë diktaturave. Dhe u aplikua, do më thoi za mos miri, edhe në realitetin shqiptar të asaj kohë. Ishte një angazhim i sforcuar për ne, sepse veç pjesës zborit që ishte 2 javor deri 1 mujor, nga matura dhe gjatë fakultetit, ne bënim dhe mësim ushtarak, bënim orën ushtarakes, që në gjimnas, si që kishim si orë të tjera. Si që është, orë ushtarakes? Orë ushtarakes, orë ushtarakes që ishte një ditë në javë, 2 orësh. Edukim ushtarak. Edukim ushtarak. Do me thënë që ishim gjithë kohën në i mënyrës një ti të azhërnuar dhe veç këtyre 2 elementve. Gjimnazën kam qenë ke Ismail Qemali, në gjimnazët në zëtë të kohës, dhe bënim të gjitha gjimnazët, jo vetëm ne, edhe shërbimin ushtarak, dežurnin ushtarak, që ishte, po, që ishte, na binte ne njerë në muaj, ose në një ritëm caktuar, gjithmonë klasat më të larta, maturat, ose fillosh në vitet 3-4-ta, dhe ne bënim dežurnin ushtarak, që rinim 24 orë në shkollë, që ruanim shkollën, më thënë, ishim të veshur ushtarak. Sepse shkolla kishte municion? Po, shkolla kishte një depo, me pajisje ushtarake, përfshi dhe armë, ka qenë ai automatiku 57, model 57, a ishte i famshëm i kohës, që mbanim ne edhe për stërvitje gjatë zborit, por, do me thënë, kjo pjesa edhe edukimin ushtarak dhe një loj praktike dhe angazhimit të vazhdushëm, përveç këtyre periudhave që shkëputeshim dhe bënim, do me thënë, një dyjavsh ose një mujorsh stërvitje dhe e quaj zbori, ishte gjatë gjithë vitit, ishte pjesë e kurikullës shkollore. Deshim, zdeshim, nësë në janë da ato robat jeshile. Ku jeni e këmë? Ati imi në Marmuras. Ti qësë më ke gjetë, ja ku më ke, me gësheta, ajo në cep, cep që ka dhonë të me nu shumë, si ta bëjmë këtë... Lejla është komandante toge me këtë rasu, e këndër e sa komandore... Komandante toge, sigurët, ja ku më ke aty. Kemi të disa foto tira, ja se do të shqua e më njërë. Me dorë, duke u menu, si ta zgjidhim situatën atë halkë isha, si të shpëtojmë nga kërë realitet. Si të bëjmë për shtypje shoqes në gjmije. A fare, unë dhe në mëndësi edhe shoqëria ime ne ishim antisistem, ne në mënyrën tonë do më thënë bënim atë mikro jetesën se gjithmonë ishte reziku shumë i lartë edhe me spion lëqet, edhe me shfaqet e huja për mënyrën e jetesës, për muzikën, për veshjet, për shijet, në gjitho aspekt ne ishim të survejuar dhe duhet ruheshe shumë, kështu që ishim shumë solid në atë shoqërin tonë të brëndshme, me sigurisht duke besuar edhe njëra tjetrën, edhe shoqërin dhe familjet njifeshin me njëra tjetrën, edhe për ato biseda që bënim, edhe për mendimet që ndanim, sepse ishim antisistem. Në atë moshë jemi në aty, ne jemi matur aty, ne nuk e pranonim sistemin e diktaturës. Asnjëra nga ne si shoqëri, do më thënë, për kundrazi. Nuk e pranonit përmes koncepteve, apo edhe e thonit? Jo, nuk e guzonim të thonim, s'bëshe fjalë për të thonë. Më bëshim biseda shumë private, në brënda rrethëve tona shumë të sigurta dhe shumë ngushta. Por, në koncept, nuk e pranonim, ishte ajo dritarja e kohës dhe vetëmja dritare e rajt, që ne ndihnim me shumë dëshirë, do më thënë gjithë emisionet. Ajo ishte kultura europiane që hynte kene në përmjet valve të rajt, edhe sigurisht valve të radios që ndihnim Hit Paradin, apo emisionet caktuar atë të kohës, po dhe ato në mënyrë klandestine.
jeta jon e arktimit, jeta jon kulturore, që shprehte realisht ato që kanë ndjenin brënda vetes, ishte në një pjesë madhe klandestine, dhe mbrëmjet e, do më thëmë për ditë lindje, mbrëmje me sebebet ndryshme, ne i bonim në shpijat e njëra tjetrës, fatë mirësisht të gjithë nga qoqëria edhe gocat dhe qunat me shpija private, se po thuse në një lagje, rruga Elbasanit, gjitha jo zonë, dherke Ismail Qemali, dhe shfrydzonim shpijat e njëri tjetrit, që bonim mbrëmje partije klandestine, që mos dëgjoheshe ke komshiu, se po dëgjoheshe Celentano, Beatlesat, Stonesat, që ne atë muzikë pëlqenin, Boniemin, Abat, ato ishin hitet e kohës, të spiunonin edhe bëheshe qameti. Në shtëpin tua janë bërë mbrëmje tila? Pa tjetër, ka qenë qëndra. Shtëpin private apo apartament? Private, private. Qëndra e... Qëndra e këtyre mbrëmjeve, për, edhe për një arsye tjetër, sepse kisha avantajin që kishim gjithë këto aparaturat e kohës, majtofon, që nga kasetofon, majtofon me shirita, edhe muzikën kishim ku e shkëmbenim, dhe sigurisht kisha dhe këtë pjesën e infrastrukturës, si thua, teknologjike, që e kemi shfrytzuar maksimum, jo vetëm unë, po gjithë shoqënia ime. Ja, u kishin sjell nga jashtë? Po, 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 pa tjetër. Po prindrit, çfarë punë bënin që ju ishit kaq të lirshme? Unë kisha timat që punonte në në universitet, ai ka ngritur laborator në universitetit dhe një mjeshtër elektronikës dhe fal mjeshtrisë tij ne kishim gjithë teknologjinë e përparuar në shtëpi. Ne jetonim, mi arritur një familje të madhe, bashkë me prindrit, gjyshrit dhe xhaxhallarët e mi, njëri mjek, tjetri sportist, futbollist. Dhe nga futbolisti ne merrnim edhe nga i kaset që na vinte nga jashtë, muzika më e fundit, që në mënyrë klandestine shpërndashe ke ke njëri tjetri brënda shoqërisë dhe mjedisi i kulturës familjare ku unë jam rritur, ka qenë pa diskutim liberal, ka qenë goxha modern për kohën dhe ruajtja të traditë që për arsit tanë, që nga stërgjyshrit, po dhe gjyshrit e mi ngritën që në kone Italisë dhe që vazhduan. Dhe në mëndësi ishte kjo kulturë që nuk pranoheshe diktatura me të gjithë mentalitetin dhe kufizimet e saj. Madje në etiketimet e kohës ne quheshim dhe familje për ardhje, mikroborgjez dhe këto që quheshin atë kush ishin pronar, ish pronar, ose që këshin qenë familje një nivel caktuar para luftës. Pra, ishte lufta ideologike shumë e fort, edhe mua si fmi dhe si ere, si individ, më zhdashur që të luftoj fort, më thënë kam arritur gjithmonë rezultate maksimale për të fituar drejt në studimit, sepse përsa i përket biografis, nuk do ma lejon të sistemi. Unë, përvërsisht saj, unë kam pasur mësimin gjithmonë pasion, dhe kam dalë 10 absolute, kam fituar medalje në artë në gjimnazkë Ismaili, dhe për të fitu diplom shkëlqyer, e di kush më ka prish? Në fakultet. Zbori, vla, zbori, se nuk e desha qitjen për qame. Nuk e desha atë qitjen për qame. Zbori ishte pjesë e këtij edukimit ushtarak. Po, po, dhe bëshim dhe qitjen e. Unë qitjen e kam refuzuar gjithmonë. Ke kursyer shtetit tre fishe. Kështu që kam kursyer. Edhe aty ma prishim vunë 9 në zbor, kështu që këtë kujtim kam më të fortin nga periudha e zborit. Po te këto mbrëmjet e bukura në shtëpi, në një personazh publik që është sot si ju vinte, kush ishte? Jo, shoqëria ime do më thënë e gjimnazit... Ose që është bërë sot personazh publik? Ke pjesa e mjekësis, jam ka mjekës më të mirë që janë sot. Ashtu, e? Po, që janë shefa pavionës, shefa klinikash, që janë fushën e kirurgjis, që janë fushën e ortopedis, kam që në grupë me Anisa Markarian që njifet masivisht, sepse vetëm mos i thoni është dhe artiste, hebreje, po është armene, në fund. Veç të tjerave, një talent vërtet që spikati, që në mosh të hershme, dhe kemi qënë një grup goxha i mirë, dhe patëm fatin, mendoj unë, që patëm atë shëshëri. Të këto mbrëmje, se të arrojmi që këtë punë në ushtarë në mbrëmje. Ti e kemë rakë, po e kam rakë, se e kam temë. Të këto mbrëmje, linë një dashuri? Po, pa tjetër. Që vazhdonin edhe më pas, apo mbaronin aty? Ka qifte që janë lidhur, që në gjimnazë ose në fakultet.
ne kemi brenda miqësisë tonë, çifte që u njohën, u dashuruan që në atë kohë dhe u lidhën. Dhe janë ende sigurisht nga shtëpia jote. Me familjet, me familjet e tyre, shtëpia ime ka qenë një nga bazë rëndësishme kulturore. Me një arshiv të pasur të kohës që nga Beatles që janë dhe preferenca ime veçantë. Edhe këtë gjithë komplekset këngëtare, tematikë dëfryese, ishte, domethënë, një nga ato mundësitë që ne jemi munduar ta shfrytëzojmë maksimum për kohën, por gjithmonë me shumë kujdes dhe në mënyrë pothuajse klandestine, që mos dëgjohesh, madje ka qenë një periudhë aq e vështirë kur këto filluan e shtuan atë represionin, sistemi, pushteti për luftën e klasave. Sa që ne bënim brëmi me kufje. Ka edhe sot ashtu. Leonard, ju keni bërë zbor, apo jo? Në shkollë të mesme, po. Në shkollë të mesme. Pse, në universitet pastaj? Jo, unë kam bashkëduar më vonë, më kam bërë shërbimin e detyrueshëm ushtarak edhe rarë regjimi pastaj. Dhe... Ku e keni bërë shërbimin ushtarak? Radhë zborje. Unë e kam bërë në një vend shumë simbolik, në Pasha Liman, atje ku ka qenë në Rusë. Prandaj unë të kërkova ti foto dhe ti s'më dhe asnjë foto. Ka një foto. Si e shikoni ju këtë parullën i gjithë populli ushtar? Është parull apo s'është parull? Si duhet ta themi? Ka qenë parull, ka qenë parull. Slogan patjetër. Shkrueshe, shkrueshe nëpër. Po, po, edhe shkrueshe. Si parull duhet të ne mund t'ja paturojmë, po them Komiteti Qendror Biros Politike, po ti je i bindur domethënë që duhet të ardhur. Duhet të dal nga shoku Enver. Mendoj që vetë sistemi, regjimi, edhe Roxha, kur themi regjimi, kemi parasysh edhe individin, e teproj me pjesën e gatishmërisë ushtarake edhe të kësaj parulle për të patur gjithë popullin ushtar. E vërteta është që u arrit për të patur gjithë popullin ushtar. Ne arrinim të organizonim në 72 orët e para rreth 800.000 ushtar të gatshëm, që do të thotë rezervistë, por ushtar të gatshëm ishin 60.000. Po flasim për vitet 80. 60.000 ishin ushtarë të gatshëm. 16.500 ishin oficer, 9.000 ishin nën oficer. Pasaj bëheshin rezervistët gati për një kohë të shkurtër, që ishin rreth 450.000, 230.000 ishin forca vullnetare. Dhe gjithë ky korpus bënte rreth 800.000 ushtarë, domethënë të barabartë për 72 orët e para, të barabartë me Francën. Ndërsa normat e gatishmërisë së Shqipërisë kanë qenë të barabarta me ato të Izraelit. Kemi parasysh Izraeli ka qenë gjithmonë luftë, por dhe ne nuk është se kemi patur të mbarë fshinjët që të themi që nuk duhet kishim gatishmëri. Pra, gatishmëri duhet kishim, por u tepua. Ndoshta nuk bënim shumë ndallim nga vendet e tjera të lindjes, ose ishte e njëjta strukturë kudo, pak a shumë. Por prapë them që ne nuk kishim këllqe për të patur një nivel të tillë. Domethënë të kishim 1500 të pak të 1500 pika hapje, për ta patur ushtrinë në çdo segment, në të mundshëm. Pronat e ushtrisë sot, janë akoma miliardë dollarë, do të thonë kaq shumë prona ka dhe herë që janë qenë të segmentuara kudo në Shqipëri. Këtu doja dilje me fjallë që mendoj që u tepruam me... Kasmi, nëse ne na sulmon dhe një shteti dashur fqinj, do përballonim për shembull vetëm Greqinë ose Serbinë apo mund të përballonim njëherësh Greqi, Serbi, Itali, Jugosllavi? Kjo është pyetje që mund vazhdojmë të abuzojmë me dëshirë për orë të tëra ne këtu dhe shumë të tjerë jashtë studios tonë. Ja se po ta thjeshtoj. Por, fa. E përballonim një shtet, disa shtete apo ishim futja kot sa për të frymëzuar për me qenë ushtar me armë pa armë edhe po nuk është ajo uniforma e gjelbër ashtu edhe hajde nuk është pyetje që mund të përgjigjet kaq lehtë domethënë por logjikisht po ta shikosh në pikpamje të thjesht ushtarake është e pamundur. Pse është e pamundur? Sepse në fund fundit përballja e dy ushtrive ti lëm shtetet një raport forcash. Dhe në momentin që ky raport forcash nuk është brenda skemave jo vetëm klasike, por dhe logjike të zhvillimit të një lufte, sigurisht që përfundimi është i pritshëm. Pra, skemat klasike janë që 1:3, 1:4 praktikisht është raporti sulmues mbrojtës, domethënë. Dhe në momentin që ne kundër nesh, domethënë 3.200.000-300.000 sa shkuam deri në fund viteve të 80 si popull shqiptar, do na mbledheshin të gjithë bashk, pra thjesht raporti forcave sigurisht që këtë gjë nuk e punson. Po unë besoj se nuk ka qenë ky thelbi i këtij koncepti, pra që ne vërtet
Pra pa çka se thuaj që bjetojmë, luftojmë kundër të gjithëve, fitojmë me kështu me radhë. Sigurisht që ata që i zhvilluan këto konceptet të mbrojtjes, përfshirë këtu dhe atë që e drejtonte, pra Enver Hoxha nuk ishin budallënë dhe nuk është se nuk dinin të bënin llogari. Çështja ishte që kjo shkonte pikë së pari një herë në aspektin e moralit edhe të përgatitjes. Pra se po shkosh me motën gjoh, kjo është i bete e humbur kur sa ta fillojmë, hajde lëmë zbën gjë fare. Sigurisht. Dhe ama së shkuar të provuar që ai ishin më të aftë për ta. Po sigurisht nuk ne një ushtria shqiptare nga 45 deri në 90 në vetmin bilanc luftara që ka janë pikërisht po provokacionet e gushtit në vitin 1949 ku del me një bilanc pozitiv në thel. Çfarë janë provokacionet e gushtit? Po është lufta që është bërë pra në kufi, në kufi po pra ushtria greke po me Greqinë, pra jemi në 1949 dhe aty bilanci i ushtrisë shqiptare është pozitiv pavarësisht se është një ushtri që është në fazat e veta të para të shndrimit nga një ushtri partizane në një ushtri të rregullt, pra nuk ishin kaluar ende 2 vjet kur ishin bërë veprimet e para. Meqenëse kjo është një temë tjetër për të kthyer te përgjigja. Pra patjetër që duhet të zhvilloheshin konceptet bazë të strategjisë së mbrojtjes së këtij vendi, i cili strategji e cila ka patur disa perioda. Pra nuk është e njëjta gjë 45-48, pra kur ende ishte vendi ishte i lidhur me Jugosllavinë, tu kemi ndikimin jugoslav kryesisht dhe mbas vitit prishjes me Jugosllavinë vitit 48 deri në vitin 60-61, pra që janë dhe vitet ku ushtria shqiptare merr psorritjen e saj si në pikpamje të cilësisë të armatimit, të arsimit, pra ushtria sidomos, si kurse dhe fushat e tjera, për i zvërtetës, duhet të thënë, dhe po ashtu dhe vitet ku u ndërtua në mënyrë cilësore, duhet të thënë, pra të koncept si eksistonte, edhe ndërtimi, pra organizimi i kësaj forcet armatosur, me krijimin të cilat ishin krijuar tre armët kryesore, pra forca toksore, ajrore, detare, por që fillojnë përsosjen, dhe përsosja vinde kryesisht nga ndima që vinde nga bashkimi sovjetik, pra në gjitha pikpamjet, qoftë në armatim, qoftë në arsimim, qoftë në këshillim, pra nuk do të arruar se edhe këshillat janë shumë të rëndësishme. Për të mos të ndalur shumë gjatë në detajet e kësaj kohe, mund të themi që në këtë periudhë, për shembull, është shumë e qartë që pala sovjetike, madje edhe vetë Rushovi, thoshte që ju nuk keni nevojë të mbani një ushtri kaq të madhe për të dalë të ajo që u tha pak përpara që është e vërtetë që ushtria shqiptare i kaloi kapacitetet që mundej ky vend të prodhonte për të mbajtur një ushtri aq të madhe. Edhe sigurisht që kjo gjë sepse koncepti ishte që ju mbron, jeni pjesë e traktatit të Varshavës dhe në rast sulmi ne ju mbrojmë edhe juve. Si harrojmë vitet, harrojmë kohën, në njëti koncept edhe sot në NATO, ushtri e vogël sepse mbrojtja është kolektive. Pra, pa tjetër që kjo gjë nuk mund pranoj, sepse shikoj edhe në pikpamje të varësisë, të krijimit, domethënë të kushteve që Shqipëria mos vepronte dhe e pavarur etj. Etj. Por e vërteta është që në këtë kohë është thënë që Shqipëria nuk duhet të ketë një ushtri shumë madhe. Vjen koha e dashurisë tjetër me Kinën, pra ku vazhdohet përsëri e njëjta gjë, armatime, arsimime, disi më pak, por që ndima në ushtri po ashtu bën në pjesën më të madhe të asaj çka vinte nga Kina në këtë kohë. Dhe këtu flas dhe për armatime të kohës, pra duke arritur në MiG-21, pra në aviacion. Kështu që nëse do të bënim një përgjithsim deri në këtë periudhë, ushtria shqiptare shfaqet mirë në të gjitha parametrat ushtarak. Pra e lëm janë ideologjinë, pra kujt i shërben, dhe flas gjithmonë aspektin ushtarak. Që do të thotë, ushtrie armatosur ende me armatimin bashkohor, edhe pjesë jo direkte ndoshta me trupa në stërvitje që zhvilloheshin nga ushtritë e traktatit të Varshavës, por të paktën në nivelin oficer dhe këshillues kishte marrëdhënie ende me këto ushtritë e tjera lindore. Problemi fillon mbas vetizolimit të Shqipërisë prishjes pra me Kinën dhe periudha e vetizolimit. Kjo është periudha ku sigurisht si dhe në fushat e tjera tjetës dhe ushtria pëson për ato gjëra që sot thuhet mund të ishim bërë, s'duhet ishim bërë, bunkerizimi kushtoi shumë, apo kjo kushton dhe shumë, sigurisht që kushtonin të gjitha, sepse ushtria, sidomos në diktatura, është ai që, ajo fushë që rëndon në shumë buxhetin mbrojtja. Ky ishte dhe konceptin atë kohë. Kështu që është periudha ku masivizohet ushtria, pra ushtria shqiptare nga 45-90 ka ardhur në rritje në numër, nuk ka ardhur në zbritje. Edhe shkojmë në shifra që janë të diskutueshme në fakt. 800 mishi, unë besoj se nuk shkonte aq
me gjithë forcat, por janë diskutueshme sepse ne ende nuk kemi një ballafaqim të saktë edhe me dokumentacionin arkivor, i cili është në fakt i pranishëm, por ende i klasifikuar, por edhe si mungese studiusve ushtarak të Mirëfillit që të merren tamam me këtë problematik. Por që është rritje, shpenzimet janë rritje, ndërkohë që shteti shkon dhe gjithmonë në pikpamje të burimeve poshtë më poshtë, sepse vetë izolimit pra jetojmë si në rrethim, në këtë pikpamje do përtypja të çfarë kishe, që nuk kishe më çfarë përtypje. Kështu që kjo ushtri ka njohur të gjitha këto faza zhvillimi, por duhet theksuar që janë bërë hapa cilësor, flas gjithmonë aspektin ushtarak, sikur se thash në arsimim, pavarësisht mangësive që kishte kjo ushtri në sërvitje, edhe këtu më vjen keq se ndoshta dikush që ishte ushtar që do të dëgjoj nuk do të pajtohet, por kjo është e vërteta nëse ballafaqohemi me ushtrit e tjera. Pra e thën edhe për bërë pak humor, ju refuzonit zborin me tre fishekët që duhet bësh e qitë si daluar, nuk mund bësh qitë si daluar me tre fishekë. Duhet 300 dhe 3000 që të mësohesh, do më thënë, dhe i këtu arriti kursimi që të bëjmë sa më pak, por ama me pak gjë të arrim rezultate sa më të mira. Nuk mësohet notin të tokë, duhet ty shnujt, lagesh, në tosh. Këshu është edhe punë e ushtrisë. Mund të mësosh shumë mirë oficerin teorikisht, se si veprohet, po nuk doli në teren të drejtoj trupa, të marri përgjegjësinë sipër, të zhvilloj qitje luftarake, stërvitje komplekse të gjitha niveleve, nuk mund bëhet. Në këtë pikë ushtria shqiptare ka çaluar dhe përdal dhe pyetja e madhe që çfarë do ndoste, sigurisht që ka trahur në një vlerësim, po ka trahur patjetër nëse ata që do sulmonin, që nuk do ta bënin kurr, as kishin don kishte rënë që me që mbas vitit 61 praktikisht me largimin e rusëve e Bashkimit Sovjetik pra nga baza ku ka bërë ushtrin kolegu, sigurisht që u ulën tonet, pra edhe është dhe një nga arsyet e treqjes tyre, sepse nuk kishte më nevojë që të kishin një bazë në Pasha Liman, ndërkohë që mund të bënin të njëjtin kërcënim me raketat, me rrezet mesme veprimi që dolën pikërisht në këtë kohë, nga kufiri me Turqinë. Pra çdo veprim ka një logjik ushtarake mbrapa. Kështu që nuk kishte pse rrinte aty, pra jo se ka do një ndikim shumë madh largimi treqja e tyre nga baza. Patjetër që mos marrveshjet politike ishin, por që ai filmi që ne shikojmë deri diku shkon është edhe propagandë e krijuar pra për sa i përket. Pra përplasja e madhe, nëse do sulmohesh me armë bërthamore, patjetër që si atëre, edhe sot dhe kushdo shtet nuk shpëton dot. Pra dhe Shqipëria në këtë pikpamje do kishte të njëjtin problem. Po çështja është që përdorimi i këtyre armëve masive, të shkatrimit të masë, pra që quhen bërthamore kështu me radhë, është që mund përdoret, po impakti nuk është vetëm në vendin që përdoret, po zgjerohet etj. Pra ka pasoja të tjera mbrapa. Kështu që do kanalizojë në një luftim me cila do rrinte në format e saj klasike pa përdorim të armëve të tilla, kundër së cilës përsëri kjo ushtri zhvilloi disa koncepte, siç ishte bunkerizimi vendit, apo si kurse ishte edhe marja e masave, pra ajo mbrojtja organizuar me tre nivele, pra skalione, ku në kod saktuara dhe pronin forca saktuara, por që në thelb edhe atërë pranoj që kalimi në një luft partizane, për sëri, shikoj si një mundësi. Edhe zhvilloheshin edhe sërvitje në këtë nivel, por për më tepër dhe koncepte në pikpamje të artit të doktrinës ushtarake. Dhe janë doktrina që ka ngrënë edhe koka ushtarake shlartë në këtë kohë, do më thënë që... Në 70 e pakë? Po pa tjetër, që si pranon që të kalojmë tani do në të lëshojmë teritor edhe të shkojmë në male, ndërko që... Pra, këto janë të gjitha gjëra që kanë të bëjnë me ideologizimin dhe kontrolin që kishte ushtria, që kishte politika, pra partia shtet, edhe nda kse ushtrie. Pra, marrëdhënia direkte ishte me ministrin e mbrojtjes, nuk ishte me shefin e shtabit përgjithshëm, me një komandant i divizioni. Kjo tregon, Enver Hoxha ishte komandant i përgjithshëm, ndërkohë që po ta shikojmë politikisht, e kishte kuvendin, por kuvendi nuk merrte asnjë vendim për çështje të mbrojtjes. Pra, edhe në një gjë që bëi, të gjitha zhvilloheshin në mënyrë të fshehtë, ishin sekrete, nuk ruaj pra informacionin nuk duhet dilte, futja në përvende të repartë ushtarake, objekte të rëndësishme veçantë nuk mund të ndodhte për këtë. Pra shikojmë që është i kontrolli i plot, i cili bëhet nga partia në këtë kohë me qëllim kontrolli. Dhe një element po ashtu i rëndësishëm është patjetër edhe sigurimi i shtetit që po ashtu vepronte brenda kësaj strukture njësoj si në çdo fush. Pra, plus problemeve të tjera
që ka, do thënë, mënyrë organizative. Ato fotot tuaja me zbori më kujtuan Izraelin. Kur kam qenë Izraeli, shikoja vajza ashtu të veshura si ju. E di, kam qenë dhe unë Izrael edhe. Po më e keqja, më e keqja. Duke është e keqja, po më kultura e vendit ishte që çiftet e dashuruarish ishin me shotgun, me armë të me shapka, me pantallona të shkurtra, duke shëtitur të dashuruar në qytet me armë në krah. Të dy, ai dhe ajo, ose gjej ose njërin ose tjetrin. E vërtetë është një gjë e zakonshme. Kështu që gjithë populli ushtar vazhdon ende. E vërtetë është. Mendoni ju, zoti Veizi, që sot duhet të ketë më shumë edukim ushtarak për brezin e ri? Po jo. Po jo apo po? Po jo. Vare se e kuptosh. Duhet të kesh një ushtri ajsa e ke. Duhet kesh ushtri. Se kam përshtypjen se s'kemi fare tash. Nuk di çfarë themi, po për momentin jemi si jetim. Një çift avionësh italian dhe një çift avionësh grek ruajnë territorin shqiptar. Nesër po të filmohesh që Jugosllavia po e marrin kështu, ka Serbia me fjalë meqëse kemi edhe mundësinë e konfliktit. Kush do të mbroj ty, ai çifti i grekëve që flirton me serbët apo ky çifti italianëve që po prap flirton me serbët? Asnjëri. Pa do të kesh kapacitetin tënd thjesht për treguar muskujt ai sa mundesh, po jo se do bësh luftë për si thuash një herë në kohë, sepse atëherë ne bënim mësim pesë ushtrit kryesore, pra Jugosllavisë, të Greqisë, të Italisë, nuk u fi. Dhe të dy superfuqive. Dhe kur bënim atë matematikën e aplikuar që thoshim po të futen nga Sazani, i bijem këtej, po të futen këtej, i bijem këtej, na i hante syri me fjellë, thoshim hase, greku në hante. Kur vinë dhe punët e menim aeron plambajcën Amerikanë të flotës 7, ngujtove të shqemri, Eisenhower në ndoshta, aty së vinim fare, dhe me mëzë thoshtë aji që po t'i hapim një vërim këtu me fjalë me 600 preda, dhe që ajo të rinjë të statike, ne t'a menim shënjë, mund t'i bëjmë një grobë, thoshe, që t'i derdim naftën dhe t'a bëjmë objekt palvishëm. Ajde, meni, ajde, dhe më thunë, që t'i bëjë ti një Europa mbajtëse me paretet, nuk e disa trasha ishin me fjalë, që nuk ishin, nuk ishë pojë do të me fjalë. Edhe gjitha aviacionin të qoja, nuk ishe që a i bëje. Ishe një ishu që a i mund të bombardon dhe tërë ditën dhe ti s'kishe që a i bëje fare. Por, pasaj ka ishe pjesë e babagatës, e tha Mrejleni që do t'i bëjmë balë gjithë. Vazhdojmë dhe jetojmë me propagandë, ndjekim disa minuta sugjerime komerciale dhe kthehemi në studio. Propagandë, pa propagandë, me ushtri, zero ushtri, s'bën njerëzit ushtri. Më kujtojnë ato vitet kur vinin edhe na merrnin te dera e shtëpisë natën me dhunë. Ç'ishte kjo mormarin për me marr tjetrin, për me bë ushtrin me dhunë? Pse duhet me shku në ushtri me dhunë? Në fakt, shërbimi detyrueshëm. Në fakt, lutem, ose ishte një burr që pyeste aty te lagja çunat, kush do spiunonte? A ishte filani apo s'është apo është jashtëtetit apo është smur? Na merrte kështu ishte nom të gjerë. Për të shkuar ushtar. Ne ishim më të vegjël, kishim çunat e lagjes. Nuk kemi spionuar asnjërin, ç'është e vërteta. Po edhe mund ta kishit të bërë, se s'do kishit të bërë, do i ndonë të madh, sepse në fakt kush na shante po? Qendrat e rekrutimit apo ish dega ushtarake apo po. I kishte me listë dhe nuk fshihesh dot. Jashtë shakas. Ushtrit, pra apo të themi mobilizimi, bërja ushtrisë, siç quhej diku në vendin tonë, nuk ishte një specifik vetëm me vendeve e Shqipërisë, vendeve komuniste, apo Vlonde, edhe vendeve perëndimore. Madje edhe sot që flasim, pak vite ka që disa vende perëndimore kanë hequr shërbimin e detyrueshëm ushtarak aktiv. Greqia e ka. Edhe madje ka vende po ashtu, sikur se Gjermania, për shembull, që po mendon ta rikthejë përsëri shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Edhe Austria e ka? Jo. Austria e ka. E ka. Po. Pra, nuk duhet parë ndoshta në këtë këndvështrim. Problemi qëndron besoj unë që në atë kohë njerëzit vuanin aq shumë sa që quhej pra një mundim për mos thënë që po mos kalonte djali ushtrin, nuk ishte burrë, nuk ishte rritur ende. Kështu që koncepti i shërbimit detyrueshëm ushtarak aktiv është i koncept që ka qenë është dhe do të jetë gjithmonë. Për dal pak të diskutimin përpara. I quan Dhe ka t'jali budalat, është ndërës të ka mërë ushtarë. Po mos të merin ushtarë, po, oj, smur, ose s'është, do ka një problem. Lajra, nga që ishtë në zborë atje? Apo zhullë? Galat e pa parë,
Aty dilje nga korniza e zakonshme e formatit që ishte çdo gjë nën kontroll, që nga veshja jonë kur shkoshim në shkollë, që nga mënyra e sjelljes, kurse ku ka momenti që vishe rrobën e zborrit, tjetërsohesh gjëja, futesh në një tjetër dimension. Ndiheshim shumë më të çlirët, sigurisht ishte një nga mundësitë e pakta për të jetuar grup shoqëror diku gjithë bashkë, se s'e shkoje dot nëpër hotele, apo shkoje dot nëpër plazhe, se s'gjeje dot ku të shkoje, ato gabinat ishin shumë strikte që jepeshin me pikatore, kërkesa ishte shumë e lartë nga çishin mundësit. Kështu që ne zborin, kështu që na vite dhe koha zborit. Kulaheshit. Lumë o vëlla. Mamuras. Lumë mamuras. Po të merri më i madh ishin ato. Toaletet që ishin skandaloze. Në natyrë, çuna ishin rase, ishi kryenin në natyrë. Gjitha nevojat, po, por për negocat me radhë, me turne, me kujdes. Dhe vajzat laheshin kështu? Mereshin masa fare, duhet të mbandje. Fare, fare. Vajzat laheshin kështu me peshqira në njëra? Jo, nuk laheshim dot në kuptimin që të zhvishet la. Pjesë, la kokën, thaj kokën, debili, laj komët, kështu në meciklete. Në verë përgjithsisht apo edhe në bimë zbo? Po, zakonisht kështu në qonin, në periudën e pram verës. Asta njën javë ishe rituali edhe në shpi. E, qartë. Në matur, kur shkuam, s'ishte fare dushe, kurse në fakultet këshim vënca dushe, por ishte me radhë, dhe po të vite i një javë, lamja ishte super arritje, do me thëmë, po ta kapshe këtë loj gjëje, sepse ishte vërtet në kushte ekstreme, me gjitha të në shioni, ma në tjetër, flenim në kapanone, këshu me këto krevate dysh, ishte shumë problem ushqimi, se në mens, e di që të bënin ma, që në bjes grosh, edhe qaj me klor, edhe disi ishte legenda, në apin klor që të na ullin djenjat, që mos nga taroheshi me njoni tjetrin. Testosteroni... Ajo bëshë që ujë vetëm... Ajo bëshë për ujën, për disinfektim, se që do bëjë klori, klori... Faktikisht ju e ju shtoheshi ndjenjët. Kur ditë në me tina lu. Dhe kanë angër dy njën dhe prindri tanë, që përpiqeshim gjitha mënyrat, makinat zero, mjetët transportit zero, së gjishe dhe mamurat, në na qonin me kamion, ovla. O me tren, na qonin dhe diku dhe pasar. Ato i bënd e ushtria, vizjet ishën të organizuara. Ato ishin po, të zgjidhura. Do ndjekim një dokumentar të vitit 1967, me ushtri, popull, me pleq, me të rinj që luftojnë për Shqiprinë heroike dhe patriotike. Ndjekim dhe kthehemi në studio. Zhvillohet qitje shpejtësie me 40 fishek. Në më pak se një minut, ushtarja zgjeson 40 tabela. Vullneti, partishmëria e lartë për zbatimin e detyrave, stërvitja këmëngullse dhe përpjekjet për të zbuluar rrugë të reja e për të kaluar kufit e sukseseve të arritura janë bërë veti e të gjithë ushtarve. Ushtarët tanë zemër zjartë, të cilët frymzojnë në punën e tyre nga mësimet e partisë, duke vepruar si revolucionar, e kalojnë edhe këtë kufi dhe në më pak se 60 sekonda mbushin armët dhe godasin shenjën 60 herë. Suksesi i shkëlqyer i mbush me gëzim zemrat e ushtarve të vullnetarve të popullor të gjithë të pranishmëve. Gjyshi i falenderon nipin e tij ushtar për qitjen e përpikt.
a i krenohet për nipin dhe në të njëjtën kohë edhe vetë e mban barutin të thatë. Tani në vijën e zjarit shkojnë tre breza qitësish, gjyshi, Ibiri, Nipi dhe Mbesa. Mbrojtja dheut është një çështje jetike e gjithë popullit, prandaj partia dhe qeveria kanë ndjekur dhe ndjekin në vijën armatosjes së gjithë punojësve. Kalitja fizike dhe përgatitja ushtarake është detyre lartë patriotike për çdo qytetar të Republikës. Pozicioni që ka zënë shqiptari ka qenë gjithnjë kështjellë e pakalueshme dhe varë për armikun. Për në vijën e zjarit vrapojnë para ushtarakët. Do të bëjnë qitje duel dy skuadra nxënësisht të një shkolle të mesme. Në këtë lloj qitje, suksesin e vendos shpejtësia dhe përpikmëria e qitjes. Para ushtarakët ecin me guxim në rrugën e baballarëve të tyre të lavdishëm. Ata stërviten me ngul në këtë tokë të mbrojtur me gjakë heronjshëm. I jati i kësaj vajze, komandanti një batalioni të ushtrisë sonë, ka rënë në luftë për mbrojtjen e Adheut në gushtin e vitit 1929, por arma e tij është përsëri në duar të sigurta. Bija e dëshmorit së bashku me shoqet dhe shokët e saj, të ushqyer me mësimet luftarake revolucionare të partisë, është në çdo rast e gatshme të mbrojë Adheun pa kursyer po që nevoja as gjakun dhe jetën. Brezi më i ri i luftëtarëve. Ashtu si pionierët partizanë gjatë luftës nasionale shqiptare, në rast se do ta kërkojë Adheu, ata do të lënë librat, do të rreshtohen në pozicione për krah prindërve, vëllezërve dhe motrave të tyre. Skënderbegasi tregojnë aftësitë e tyre në qitjen me mortaj. Ashtu si babalarët dhe vlezrit e tyre më të mdhenj, ata janë të gatshëm dhe të aftë plotësisht për të hapur zjarr me metoda të thjeshta, pa instrumenta të shënimit, vetëm me grykën e zjarrit. Pionierët tanë, nëna tona Sokolesha, i kanë edukuar me guximin, trimërinë, dashurinë për popullin, partinë, Adheun dhe për armën, të cilën të parët tanë nuk e ndanë kur nga kazma dhe pena. Pionierët zënë pozicionet. Me seriozitetin, energjinë dhe përpikërinë e ushtarit, ata i kryejnë të gjitha veprimet dhe plotësojnë me sukses detyrën luftarake. Për mbrojtjen e Adheut, në vendin tonë stërviten dhe mendojnë të gjithë, udhëheqësi dhe njeriu i thjeshtë, komandanti dhe ushtari, plaku dhe fëmia. Pikërisht këtu qëndron fuqia dhe pathyshmëria e ushtrisë dhe mbar popullit tonë. Para unitetit e tyre monolit, kanë thyer dhe do të thyejnë kokën të gjithë armiqtë.
U rikthyem. Nostalgia? Apo jo? Jo dash. Jo dash. Jo dash. Kasmi? I matë të shkëllon, jam djallë oficeri, po nuk... Pra, sikur se po diskutonim në kohë që po e shikonim, nuk do të ekziston mundësia që këto të jenë edhe të përgatitura për këtë dokumentar. Po, kjo pjesa e fëmijëve për shembull, me qitje luftarake, gjitha. Do të thënë absolutisht pa kuptueshme. Sot po edhe atëherë besoj sepse çdo gjë ka një mosh, pra mund fillonte shërbim edukimi ushtarak në shkollë të mesme po, që ka një lloj. Po, kemi filluar ne. Me fëmijët s'ka lidhje fare, për brezin tim paktën. O fisheku në gojë, çfarë është? Kjo ishte... të thënë është në gjumë popullore, përdori për të mbushur armën, pra, komanda për të mbushur armën. Dhe, kur shkoni në zbor, tani këto janë gjërat ndodhura që kanë treguar prindrit tanë, edhe kur bënin qitje, gratë, sigurisht që të pa mësuara, por edhe pa patur vëmendjen, edhe jepet komanda për në qitje, do thënë që fisheku në... në gojë, të mbushte armën, edhe ajo shkreta e mere futë në gojë, do të thënë. Do më kishte njërës që i merë një seriosisht të gjëra. Për të bërë pak humor me zborin. Në si bje, kishte njërës që i merë një seriosisht të gjëra, këto gati shmërirat... Pa tjetër, pa tjetër një pjesë e mire njërës të mërë Po i bërtiste, se kjo zdi dhe dhe u tuaj shumë se e futë në gojë dhe. Qa fisheku ka qënë? Po fishek. Qfarë është heqja e gradave në ushtri? Është problemi madh për të shpeguar, sepse edhe në shumë intervista që kam bërë, ka patur disa versione, por po e përmbledh për të thënë, heqja e gradave në ushtri u bë nga frika që kishte Enver Hoxha ndaj grushtit të shtetit bonapartist. Shumë shpeguar bonapartist teorikisht. Që do thotë, merreshe si shumë Zhukovi që kërcënoi që do fuste tanket në Kremlin nëse Hrushovi do të binte nga byroja politike. Dhe në bazë kësaj, me fjalë një shef shtabi, një ministër mbrojtje, mund të bënte namin, me fjalë, nëse kishte fuqi, do të thonë që të fuste tanket në rastin konkret, me fjalë në bllokun e udhëheqësve dhe të bënte namin. Duke hequr gradat, në një farë mënyre i mbante vërtet në ndrysi dhe i mbajti. Dhe faktikisht oficerët u bën si po e them shprehje popullore, ta vënë si langëraq me fjalë, do të thonë kuptoheshin, ishin të lëshuar me fjalë. Njerëz pa grada, pa asgjë, shqiu që kishin kapelë. Keni jetuar këtë edhe në shtëpinë tuaj apo nga babai? Po unë në 68-ën kam lindur, në 67-ën më qëllan gradat. I madh doli oficer me gradë, do të thonë nën toger dhe pastaj në fund 6 muajt e fundit, po prap 6 muajt e parë thoshte ai vet mora gradën e nën togerit dhe 6 muajt e fundit atë kolonelit, sepse kishte pozicion në ushtri, megjithëse ishte faktikisht i formatuar si ekonomist në ushtri, nuk është se ishte shumë armësh. Kështu që gjithatë ka disa versione. Erdi nga Kina, po kinezët vetë e hoqën 7 vjet, i hoqën gradat. Dhe mbas 7 vjetësh e parë që nuk pati rezultat, i rikthyen. Ne nuk i rikthyen. I rikthyen 91, 90, 91. Në 92-shin e rikthyer. Ose në 92-shin, se man, ndoshta se më mirë. Pra pati një periudhë atëre që pa simbole, fare, u aqylli, u aqyn të gjitha, pas e 92-shin u rikthyen. Ska duhet këtë gradë, duhet këtë hierarki, ska kuptim. Hierarkia ishte siguruar me pozicion e punës. Mirë, me pozicion e punës, po të ashtë komandant, tjesh komandant divizioni pa gradë. Edhe kush e kundërshtoi, i futën burg këta. Unë kam një nga familjar vision që ishte nga këto koloneli, graduar, që me karrierë që nga kohë e luftës partizan e me radhë dhe unë gritë atë mledhje, si duket po ishin në institucionin e tyre, që tha, jo tha, shpjegojt një të njëjë që gratat duhet se ka hierarkin, 25 vjetë burë. Po, në fakt është dolin bas 9 vjetës. Një nga goditjet më të mëdha që ka marrë ushtria shqiptare. Sepse sigurisht që ngeli pozicioni, pra komandanti i brigadës, komandanti divizionit, i kishte kompetensat një sojsi me grada dhe pa grada, por ushtria është edhe prezencë. Uniforma ka dhe atë statusin, ka edhe atë rëndësinë e saj. Dhe në momentin që në një grup ushtarak e shikon që të gjithë janë njësoj, edhe po nuk e ditë se kush është eprori, mund të drejtohesh tjetrit, apo nuk bëhet e diferencimi, sigurisht që kjo la një gjurmë shumë të madhe. Mund dhe mos ta gjithë kush është eprori. Po pa tjetër, sepse edhe ka ndodhur. Pra,
tani nuk është Barsalet, por që vinin ekipe kontroli edhe sigurisht i dilini priste gjithë reparti. Edhe ideja ishte që komandanti divizionit duhet ishte më shpatullgjëri, më i madhi, më i fuqishmi, ndërkohë që i drejtoheshe pa dashur një oficeri apo në oficeri, ndërkohë që komandanti ishte tjetër kush. Pra, sepse ai mund të ishte... Por që realisht, do më thënë, jashtë kësaj që sa po tham, heqja e gradave dëmtoj shumë rënd, madje arsyet, edhe këto pa tjetër janë interpretimet që janë thëmë, por erdi, pra si një, pra ishe i nisë me ardhur nga, apo modeli ardhur nga Kina, në kuadrët revolucionit, kulturor, edhe ushtris ju oqen gradat, fushat e tjera, pra pësuan ndryshimet tjera, kështu që ishte një frym e cila patjetër që shkonte pak edhe në drejtim edhe të generalitetit, pra të generalve, në kuptimin që tani edhe Enver Hoxha patjetër ishte duke e shtuar dhe fuqizuar sa më shumë kultin e titë individit, edhe praktikisht duhet kishte indiferencim, pra nuk mund kishte edhe të tjerë. Unë nuk besoj se kjo ka qenë arsye, do thënë, thelbësore, frika në një puçi etj., sepse praktikisht në këto vite, do më thënë, edhe më pas, ishte krejt e pa mundur që të duke patur të gjithë kontrolin e gjithë shtetit, ishte pa mundur që të vinte puna dhe në organizim në impuçi. Por që janë reforma për të në kuadrë të njeriu të ri, të bëjmë diçka të re, të kryojmë diçka të re, dhe mos harrojmë dhe atë që të gjithë jemi njësoj. Pra praktikisht vërtet e ke funksionin, se duhet thënë ndoshta dhe kjo, që rikthimi i komisarit në strukturat e ushtrisë, pra kontroli i partisë komandant, komisar, por mos harrojmë edhe sekretarin e organizatës bazë, i cili po ashtu afroi, pra partia kishte dy kontrole, si të thuash, brenda strukturave ushtarake, edhe sekretari i organizatës bazë partisë, në fakt, ishte ai i cili praktikisht kishte edhe pushtetin më të madh. Ekziston po? Ishte komandanti që puteshe në presë nga komisari dhe sekretari. Pa tjetër. Sandwich. Partia mbi gjithçka. Ekziston një tabelë që ma keni përgatitur ju që thot rreth vitit, domethënë në vitin 70, në vitet 70 Shqipëria kishte kontingjenti forcave vullnetare të vetëmbrojtjes popullore ishin rreth 265.512 vet. Po po e ndjekim edhe tabelën, prej tyre 39.672 burra. Janë statistika të arkivit të ushtrisë, por praktikisht janë dokumentacion i sakt i besueshëm i kohës. 169.669 gradë vajza. Po se janë më shumë gradë. Më shumë. Se, do, kjo të regon, sepse të gjithë trajtoj është njësoj, që kishtë më shumë femra se sa meshkuj në të kohë, në moshë të re. Para ushtarak, 29.171. Rezervist, 5.270. Mirë pas ka qenë niveli rezervistëve. Fishek në rezervat e njësive të ushtrisë të tipit 7.62 ishin 54 milion copë. Dhe kjo e fundit që e kam shtuar vetë, më ka thënë komandant Gani Elezi... 8 lek apo 80 lek? 80 lek. Atër e 8 lek. 8 lek. 8 lek. Atër e kam shënuar unë gabim. Kështu del, del shumë. E kemi fiksimin të 8 lek shatë përëndë. Shumë të bugra këto statistikat. Këto në fakt janë nëzirë nga... raportet të kohës, pra nga struktura e ushtrisë shqiptare në vitet 70, në fakt do të thënë një viti 70, edhe pak a shumë tregon pikërisht atë frymën e kohës, sepse e tham, ka pësuar disa herë ndryshime, këtu është momenti që ushtria fillon edhe shtohet akoma më shumë. Për të ardhur vitet e 10, pastaj numër akoma më. Qartë. Populli frikshëm në shqiptarët, prishum me serbët, prishum me kinezët, prishum me rusët. Po su prish populli. Po vetëm vetë nuk patë në asiluaj. Su prish pushteti. Forcët mekanike nuk e ke. Do në thënë në kuptimin tanke, aviacion, artilleri. Jo, këto janë të përfshirë vetëm njerëzit, pra si struktura dhe është e fokusuar kryesisht, pra si kur se thamë te kontingenti i forcave vullnetare, për derisa kishim edhe temën gjithë populli ushtar. Pra aty mungonë ushtria, pra ushtar të aktiv dhe këto me radhë. I kam të gjithat e zauruara me kënë kuptimi që thash në bastë të gjithmonë, në bastë intervistave që kam bërë, se unë kam në, si njeri jam në shumë praktik, nuk më pëlqen dokumentacionit. Por, dëshmi gjalla. Ka ato problemet, sepse... Pa diskutim, po... Po, ushtria jonë kishtë edhe 21 divizione mbrojtës, e? Njiste, do se në darë në 21 divizione, plus një divizion... Këmësori, artilleri dhe një gjemë. Dhe sërmus, kështu që është.
Forca artileria si forcë mbështetëse, po njësia bazë ishte forca e këmësorisë edhe forcat mbështetëse, pra kështu ndahet ushtria. Forcat mbështetëse janë gjithmonë në artileria, gjenjo, ndërlidhje, gjitha shërbimet. Divizioni ka disa brigada, cilat njëra është brigadë. Mirë, e mbyllim në mënyrë civile se janë element që nuk e di sa u interesojnë vërtet edhe shikuesit pra. Besoj se interesojnë se unë e shoh për shembull me çuditë, me pikpyetje, me të qeshme, kuptohet. Jo, patjetër, edhe breca të rrisë. Gjithë budalla kohës. E rëndësishme është që s'duhet shkosh në zbor. Ti mësojnë sa e ushtrimi. Por frymë popullsie, për territor, ti të kishe 1.050 tanke se që kishe Shqipëria, 220 avion, do të kishe shumë më tepër se sa fqinjët. Si armatim, pavarësisht se çka kategorie ishin, më të vjetër, më të ri, po themi që linim nam. Militarizimi ishte në shkallë më të lartë, pa tjetër krahasim me vendin tjetër. Edhe për si koncept, si thel në parim, ne si shoqëri duhet jemi të kujdesshëm që mos shkalojmë nga një ekstrem tjetrin, siç ishim në këtë ekstremin që u përpoqëm ta prezantojmë shikësot edhe me këtë emision tuaj. Mjaft interesant. Sot jemi edhe në sa ekstreme tjera, që brezi i ri është pa korniza, ka shumë vulgaritet, ka në sa aspekte si që konceptojmë ne, ka dhe një lloj degradimi ose prekje të thellë të vlerave, të parimeve. Do më thëmë, asnjëherë ekstremet janë të mira. Mjeshtria dhe vlera është që të ruash atë ekuilibrin edhe të jesh gjithmonë i balancuar. Besoj si shqiptar, nuk rrim në mes me këtë, do këtë na takon si lloj kombi. Shumë faleminderit për bisedën. Përshëndes tani gjithë ushtarët e dashurisë. Natën e mirë.